A është vërtet sekret receta e Coca-Colas? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ishte 8 maj 1886, një mbrëmje e nxehtë dhe e lagësht, kur farmacisti John Stith Pemberton në shtëpinë e tij në Atlanta, së hërba, falë edhe përdorimit të një kazani prej bronzi, zhvilloi recetën e Coca-Cola. Cili ishte qëllimi I Dr. Pemberton? Shurupi, I bazuar në ekstrakte bimore dhe arakola, fara të një peme afrikane, supozoi të përdorej për të trajtuar dhimbjet e kokës. Nga mjekësia tek pia famoze. Disa kohë më vonë, farmacisti I Atlantës vuri re se, duke shtuar sode, ilaçi I tij u bë një pije e këndshme dhe shuarse e etjes. Kështu lindi pija më e famshme në botë, formula sekrete e së cilës ruhet me kujdes edhe sot në një kasafort të një banke në Atlanta. Versioni I parë I Coca-Cola përmbante gjithashtu një sasi të vogël të substancës narkotike nga bima e kokainës, kokain. Por në vitin 1903 ajo u hoq plotësisht fal një procedure të ngjashme me atë që përdoret për dekafeinimin e kafes. Coca-Cola ka lindur si ilaç për dhimbjen e kokës. Gjithmonë ka pasur një atmosferë misterioze për përmbajtjen e pjesë njohur, por së fundmi gazetarja amerikane Ida Grass pretendon se ka në posedim librin original të recetave të nënshkruar nga John Pemberton, shpiksi I recetës. Disa nga përbërësit janë, lëng koka, acid citrik, kafein, sheqer, uj, 1 liter lëng gëlqereje, vanilje dhe po aq karamel sa për të dhënë ngjyrë. Më pas shtohen alkohol dhe shije të ndryshme portokalli, limon, arëmyshk, koriander, kanel dhe vaj neroli.